Në sheshin para bashkisë Shkodër, u organizua sot një koncert në kuadër të javës së pavarësisë. Gjatë aktivitetit kryetaria bashkisë Shkodër bëri një deklaratë duke cilësuar 29 nëntorin, një ditë të zezë për Shkodrën. Për Shkodrën 29 nëntori nuk është një ditë e zezë. Mjafton që t'i referoheni historianëve, unë nuk jam historiane, por me ato çfarë ne bëjmë, përpiqemi që të referohemi asaj çfarë historianët shkruajnë dhe kanë përcaktuar në historinë e Shqipërisë. Pavarësisht se kjo pastaj nuk është e referuar në librat dhe do të duhet pastaj që të referohet. Ju e dini shumë mirë që Shkodra në atë natë 28 nëntorit u lirua, u zbraz, po themi, nga Gjermanët, nga nga tjetër, ardhja komunizmit, me 29 nëntor, apo zbrazja e qyteteve, që fillojnë me 29 nëntor, nga të ashquajturit partizan, por që në fakt u abuzua me ata që ishin dhe bën represionin në Shkodër, ka qenë një ngjarje hidhur, mendoj për gjithë Shqipërinë. Në fakt deklarata zonjës Ademi është e qartë kur i referohet 29 nëntorit, si ditë e zezë, kjo edhe për faktin se Bashkia Shkodrës në agjendën e saj, në kalendarin e aktiviteteve, nuk e ka publikuar datën 29 nëntor, po ashtu, edhe në zbukurimin e qytetit me rastin e festave, është afishuar vetëm data 28 nëntor. Në fakt, nuk është viti parë që Bashkia Shkodrë nuk përfshin datën 29 nëntor në agjendën e aktiviteteve për festën e flamurit, pasi një gjë e tillë është vepruar edhe në vitet e mëparshme.